Mungesa e zgjatur e harmonisë emocionale mes prindërve dhe fëmijëve ka një kosto të madhe në gjendjen emocionale të fëmijës. Shumica e prindërve nuk janë të vetëdijshëm për neglizhencën emocionale ndaj fëmijës. Të gjithë prindrit mendojnë se janë të mirë. Asnjë prind nuk dëshiron që të lë pas dore fëmijën, por ideja që një foshnjë 6 muajshe tashmë mund të ndjej frikë, zemërim, trishtim dhe dhimbje, kohë më parë konsideroj absurde. Sot, shumë nëna, për fatë keq, ende bërtasin në përshtëpi, duke u justifikuar me shprehjen, ajo është e vogël, nuk kupton. Sigurisht, fëmijët nuk kuptojnë disa gjëra, por ndjejnë. Disa shenja tregojnë se ju ka munguar dashuria që në fëmijëri, dhe ato janë ndjenja vetmis dhe izolimit social, frika nga dështimi, ndjeshmëri ekstreme, mungesa e besimit, inteligjenca e ulët emocionale, nuk njihni emocionet dhe gjendjen tuaj të brendshme. Zgjidhni miq problematik apo partner të gabuar.